Prokuroria e Shkodrës poheton pisën e konkurencës për bastet online si shkak për vendosin e tritolit në banesën e 62 vjeqares Frida Sala punojse në doganën e hanit të hotit. Djali i shtëpisë Dorisala Dyshoci është menaxheri i serverave të internetit të një kompanie bastesh. Pavarësisht kësaj pistë hetimi personi në fjalë të cilit ju vendos tritoll në derën e shtëpisë e mohon një fakt të tillë, duke thënë se puna e vetme që ai bën është në një kompani interneti. Po ashtu ky shtetas ka deklaruar në polici se nuk ka konflikte dhe nuk e ka idenë se kush mund të jenë autorët. E vetë mja punë që bëjë është ajo në një kompani interneti dhe nuk kam lidhje me asë tjetër, nuk e di se kush mund të jenë autorët pasi nuk kam asnjë konflikt dhe nuk di të them arsyën e kse në gjarje, ka dekleruar këj fundit. Shpërthimi me tritoll ndolli më njësën e sëhënës rrëthorës 3-20 minuta, kur lënda plasëse, shpërtho në derën e shtëpisë së familje Sala. Kjo sa si tritoll shkaktoj vetëm dëme materiale, ndërko që në banesë ndolle e gjithë familja. Policia ka rritur të siguroj pamjet e momentit autorit të dyshuar i cili vjen me një motor me skafan në kok dhe pas i hëllënden eksplozive lërgot me shpejci. Nga kamerat, policia ende nuk ka rritur të identifikoj autorin dërri më tani për shkak të skafandës që mbante në kok. Policia dhe prokuroria po i vjojnë hetimet për të zbardhur të pjot këtë nxarje të shpërthimit me tritol, dërsa ende nuk ka një autor të ndaluar.